Atëre... ju lutem, kjo është ai çfarë ne kemi menduar të ndajmë lidhje me informacionin për këtë përgjigje penal. Njoftimi sonëm ka qenë njoftim për deklaratë për mediat, pasi mendojmë se është shumë e nevojshme të dini çfarë ka ndodhur dhe çfarë po ndodh me këtë hetime. Në momentin që do të ketë një konkludim të saktë, jeni të sigurt që do t'ju jepet të informacionin e duhur. Faleminderit. Prokurorët e qyshjes, me sa diu, nuk janë hetim. Nëse ju faleminderit.